Sot të zhvilluar në gjykatën e posaçme të apelit seanca për ish krye prokurorin Adriatik Lalla, por mësohet sa i nuk ka qenë i pranishëm për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Do të lidhem me kolegen Klodiana Lala për të marrë më shumë informacion lidhje me atë se çfarë ka ndodhur. Klodi, përshëndetje, çfarë dokumentesh ka paraqituar avokati në seancë sot? Pola, përshëndetje, sot ishte caktuar seanca gjyqësore që Adriatik Lalla ish prokurori përgjithshëm të paraqiste të gjitha argumentat e tij të mbrojtjes, pasi ai kundërshton vendimin e gjykatës së posaçme, e cila e ka cilësuar fajtor për akuzën e fshehjes së pasurisë dhe e ka dënuar me 2 vite burgim dhe 5 vite të tjera heqjes së drejtës për të ushtruar funksione publike. Në këtë seancë gjyqësore nuk ishte i pranishëm vetë ish prokurori përgjithshëm, i cili është nën akuzë tashmë i pandehur prej të paktën 2 vitesh, por u përfaqësua nga avokati i tij Sokol Azizaj ky i fundit, pasi renditi të gjitha argumentat e mbrojtjes duke kërkuar shpalljen e pafajshëm të zotit Lalla ose dërgimin e çështjes për rigjykim në shkallën e parë, në fund fare, pra pasi lexoi 62 faqe mbrojtje, i kërkoi gjykatës që të merrte si prova disa akte ekspertiza mjekoligjore sipas të cilave ai pretendon se zoti Lalla ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore sipas një akte ekspertize të firmosur nga mjeku ligjor Besim Ymaj. Adriatik Lalla rezulton si pas ti të vuaj nga një sëmundje parikuperueshme dhe në këto kushte, tha avokati, ja është në pamundësi për të paraqitur në proces dhe gjithashtu, aktualisht që ne flasim, theksoja i ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore, pra në regjim spitalor dhe kërkoi nga gjykata, pra nga një trup gjykuese e kryesuar nga Nertina Kosova, që të marrë dokumentat e specialistëve dhe ekspertëve të mjekësisë ligjore si provë në këtë proces. Duhet theksuar se prej afro 30 minutash trupa gjykuese është tërhequr në dhomën e këshillimit dhe është duke shqyrtuar nëse do t'i marrë këto dokumenta si prova për t'i shqyrtuar në dhënien e vendimit përfundimtar. Duhet theksuar se seanca e sotme është mjaft vendimtare sepse nëse dilet me vendim dhe mbetet në fuqi vendimi i shkallës së parë, rrezikon që Adriatik Lalla, ish prokurori përgjithshëm, zyrtari më i lartë i vënë në akuzë deri më tani, pas ndryshimeve të ligjore në kuadër të reformës në drejtësi, rrezikon të shkojë drejt dyerve të burgut. E kuptoj, kur pritet të shpret gjykata, Klod, në lidhje me argumentat e paraqitura sot? Në fakt, Ola, duhet të ndalen pak sa tek argumentat për të dhënë edhe një përgjigje finale pyetjes tuaj. Zoti Azizaj në 62 faqet e mbrojtjes ngriti pretendime në krye të herës lidhur me kompetencën e gjykatës. Sipas tij, nuk është gjykata e posaçme apelit kompetente për shqyrtuar këtë dosje, sepse sipas tij, këtë dosje do duhet ta shqyrtonin gjykatat e zakonshme. Gjithashtu, ai ngriti pretendime dhe akuzoi gjykatën në shkallës së parë se ka vepruar në një anshmëri duke u dhënë vlerë më të madhe materialeve dhe provave të paraqitura nga prokuroria, gjithashtu për paragjykim, sepse sipas tij gjykata e shkallës së parë nuk ka pranuar një sër provash materiale dhe prova të tjera të paraqitura nga zoti Lalla në këtë proces gjyqësor. Ai solli si shembull rastin kur zoti Lalla ka paraqitur përpara gjykatës së shkallës së parë të gjitha faturat e paguara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një spital atje ku bashortja e tij solli në jetë fëmijën e tyre të tretë, një djalë, dhe sipas hetimeve të prokurorisë rezulton se paratë u dyshua në krye të herës që ishin paguar nga bashkëshortja e zotit Lalla, por avokati pretendoi se janë paguar nga një shqiptar amerikan i cili ka ardhur dhe ka dëshmuar përpara prokurorisë së posaçme, fakt fillimisht te krimet e rënda dhe më pas në prokurorinë e posaçme, sepse çështja nisi te krimet e rënda dhe më pas u transferua në prokurorinë e posaçme, dhe sipas tij gjykata ka refuzuar të marrë në konsideratë dhe të pranoj pyetjen si dëshmitar të personit të fjalë, pra të shqiptaro-amerikanit i cili kishte marrë përsipër dhe kishte paguar shpenzimet spitalore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu ai renditi edhe një sër argumenta të tjera sa i përket faktit që sipas tij vendimi duhet të bëhet i cënueshëm dhe kërkoi në finale pafajsi për ish prokurorin e përgjithshëm ose në të kundërt kthimin e çështjes për gjykim në shkallën e parë. Në lidhje me pyetjen tuaj, për momentin pritet që trupa gjykuese të dalë dhe të ja vendimin e ndërmjetën nëse do t'i kërkoj, do t'i pranoj si prova materiale që ka dorëzuar avokati, pra akt ekspertizën që provon gjendjen shëndetësore të rënduar të ish prokurorit të përgjithshëm, dhe më pas do duhet të shihet nëse trupa gjykuese do të tërhiqet për të dhënë verdiktin final. Duhet theksuar se Adriatik Lalla u vunë në hetim nga prokuroria e Durrësit afro 4 vite më parë, fillimisht ndaj tij rëndonin akuzat rënda si ajo e pastrimit të parave, korrupsionit, shpërdorimit të detyrës
dhe fshehjes së pasurisë. Pas afro 4 vitesh hetime, SPAK e dërgoi zotin Lalla nën akuzë për fshehje pasurie dhe refuzim për deklarimin e pasurisë. Fillimisht ai u gjykua me procedurë të përshpejtuar, më pas teksa pritej dhënia e vendimit, ai kërkoi që të rihapej shqyrtimi gjyqësor dhe të merreshin prova të tjera dhe të pyeteshin dëshmitarët. Në finale gjykata e posaçme gjeti fajtor zotin Lalla për akuzën e refuzimit për të deklaruar pasurinë dhe fshehjen e pasurisë dhe vendosi ta dënojë atë me 2 vite burgim, 5 vite heqje së drejtës për të ushtruar funksione publike dhe gjithashtu vendosi të vërë në konfiskim dhe kalim në llogaritë të shtetit shqiptar pranë buxhetit të shtetit të disa pasurive në emër të ish prokurorit të përgjithshëm. Ky vendim është ankimuar nga zoti Lalla dhe tashmë betejë e tij po zhvillohet në shkallën e dytë të gjyqësorit. Nëse mbetet në fuqi vendimi i shkallës parë, më duhet ta ripërsëris zoti Lalla. Është i pari ish zyrtar i lartë që në kuadër të ndryshimeve ligjore të reformës në drejtësi rrezikon të shkojë prapa hekurave të burgut, ndonse jo për akuzën e korrupsionit, por për akuzën e fshehjes dhe refuzimit për deklaruar pasurinë. Pola. E qartë, kuptoj. Faleminderit Klodi për gjitha udhëzitë që përcjella në studio. Faleminderit juve.